Mbi zhvillimet në arenën ndërkombëtare në Vim do të bashkëbisedoj me zotin Ferdinand Gjana, ekspert i çështjeve ndërkombëtare. Zoti Gjana, falenderoj për kohën. Faleminderit ju. Do ta nisim me takimin e presidentit francez Emmanuel Macron me Schulz. Duket se nga konferenca e përbashkët, por edhe nga e gjithë vizitat tregtore u prodhuan shumë lajme. Një prej tyre, që në fakt përkonte me deklaratën e Macron, ka të bëjë me Europën. Ai shprehet se ajo është në rrezik për sigurinë e saj, kërcënohet nga aktorë të jashtëm. Në gjykimin tuaj, cilët janë këta aktorë të jashtëm? Aktori i parë është më së i qartë për të gjithë, bëhet fjalë për Rusinë. Ndërkohë, patjetër që Rusia, siç e dim tashmë, nuk është një aktor i lënë vetëm në politikën globale, por ka edhe shumë vende tjera aleate. Por patjetër që biseda dhe fokusi dhe mesazhi i dhënë nga këto lider të Bashkimit Evropian, qoftë Macron ashtu dhe Scholz, në fokus kanë patjetër zhvillimet në Rusi. Zhvillimet në Rusi, situata në Ukrainë, e cila fatkeqësisht nuk është aq pozitive, domethënë së fundmi, dhe se si do zhvillohet e gjithë bletemi procesi për të arritur në një paqe, për të arritur në një mbyllje të këtij konflikti shumë të dëmshëm për kontinentin evropian. Qartë, Zoti Gjana, ku ndahen në gjykimin tënd Franca me Gjermaninë? Përsa i përket të çështjeve të sigurisë, çështjes së mbrojtjes. Unë do ta konsideroja në disa dimensione në fakt të pyetje. Patjetër që ka ndasi, patjetër që ka nuanca mes Francës dhe Gjermanisë, por nuancat nuk nisen nga interesat e ndryshme në fakt. Interesat e të dy vendeve po pak a shumë janë të njëjtë. Nuancat janë më shumë, leta themi, dhe ka një dimension historik. Si që dim, gjatë kohës së Merkel, Gjermania disi ishte avantgard shteti që, letemi, tërhiqte Bashkimin Evropian, ndërkohë që mandati ose pjesa e fundit e mandatit të Merkel koincidoi me fillimin e Macronit, i cili i solli dhe Francës po dhe Evropës një impuls të ri, dhe Macron me atë sharmin e tij dhe energjinë e tij kuptohej që Franca ka qenë gjithmonë në ato dëshirat dhe kërkesat për ta udhëhequr bllokun evropian, por dhe politikën botërore herësh, nuk duhet të harrojmë këtu dhe pozicionimin në NATO në shumë momente të historisë. Dhe Macron patjetër, Emmanuel Macron erdhi me një qasje shumë ndryshe dhe për zgjerimin e Bashkimit Evropian apo dhe tema tjera. Do thoja këto nuanca në fakt nuk i ndajnë këto dy shtete në aspektin e sigurisë. Pa tjetër që diplomacia është në disa rafshe, kemi diplomaci politike, le temi të retorika e këtyre vendeve, apo mënyra se si i qasen, kemi një diplomacin ushtarak, apo diplomacin e forcës, ku her kemi dëgjuar nga të dy këto shtete mesaje të forta kundrejt këti konflikti. Duhet të rikujtojmë që daljen e Emmanuel Macron, që jemi të gatshëm të çojmë trupa dhe në teren, në Ukrainë, apo mbështetjen ndonjëherë shumë të hapur, por nganjëherë dhe jo të hapur, por që ka qenë e vazhdueshme të Gjermanisë, qoftë me armatime apo në forma tjera. Domethënë, aspektin e diplomacisë politike dhe ushtarake, diplomacinë e forcës, këto vende kanë qenë shumë të sinkronizuar me njëra tjetrën. Patjetër kemi edhe një rafsh tjetër diplomatik, e cila është ajo e thella, do në thënë ajo që ndodhë shumë underground, pa tjetër që këtu analiza është pak më komplekse, jo gjithë informacionet ndahen me publiku, një gjithë informacionet dihen në gjitha nivellet e këtyre vendeve, do në thënë qoftë edhe numi një, ndo njëherë nuk i ka gjitha detajet, por ajo që unë do e shikoja të rëndësishme në këtë takim, ishte realisht një bashkim i këtyre dy vendeve për të bërë ballë sfidave dhe një kalim i përgjithësisë
duhet të harrohet në një aspekt Shtetet e Bashkuara apo vende që janë përtej kontinentit, sepse ato e mendojnë patjetër ndryshe nga aktorët që janë brenda në kontinent, të cilët janë drejt për drejt të ndikuar. Qartë. Zotë Gjana, doja dy pyesja, për ju, cili ishte krye lajmi i këtij takimi të rëndësishëm midis Macron edhe Scholz? Krye lajmi, për mendimin tim, për te çfarë ka dalë në lajme, krye lajmi është që Gjermania dhe Franca, duke parë sfida që po përjetojnë, janë afruar më shumë se kur gjatë këtyre, le të themi, viteve apo dekadave të fundit. Ky është krye lajmi për mendimin tim. Do të thonë, ne kemi një dy aktorët kryesorë të Bashkimit Evropian më afër se kur me njëri tjetrin. Po pse e kërkon këtë? Për te retorika. Po, qartë, e kuptova. Jo, më ngacmove kur the ka edhe shumë lajme të cilat kalojnë underground. Për këtë arsye ju pyetja, cili ishte krye lajmi për ju. Po pse e kërkon këtë lloj pavarësie Franca për sa i përket mbrojtjes, sigurisë? Duket se nuk do të jetë edhe aq e varur nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të paktën ky është perceptimi për disa. Ju çfarë mendim dani? Unë do jepja dy arsye. Para, ne kemi një Francë historikisht që ka dashur të ketë një protagonizëm në politikën globale, qoftë në aspektin e diplomacisë, qoftë në aspektin e le të themi mbrojtjes së merat, por çfarë është më rëndësishme është se është një nevojë eminente që vendet e Bashkimit Evropian, vendet evropiane, Evropës Perëndimore, po përfshi këtu edhe Ballkanin, patjetër edhe ne, si Shqipëri, duhet të rrisin kapacitetet sepse rreziku le të themi aktual rus më tepër se këdo rrezikon patjetër këto vende. Kemi shumë konflikte në botë, të cilat janë në një dimension, në një pozicion tjetër për Evropën apo edhe për Shtetet e Bashkuara. Kemi konfliktin e lindjes së mesme në Gaza aktualisht mes me Izraelin apo dhe vende të tjera, po për Evropën çështja e Ukrainës patjetër që është më jetike se të gjitha. Po. Konflikti në linjën e mesme, si ka mundësi që Izraeli u bëjë një shtet genocidial? Në gjykimin tënd, është bërë vërtet genocid në Gaza? Pa tjetër që në këtë të definosh në aspektin juridik pjesën e të qenit një shtet genocid, dhe më tha, po bëhet genocid, nuk është e letë, nuk është e letë sepse kërkohet një futje thellësisht në ligjet e luftës, në drejtën ndërkombëtare më radh. Po patjetër që ka shumë analist, shumë jurist. Jo, më lejoni t'ju ndihmoj. Në fakt, me të drejtë toni, gjatë një lufte ka edhe të vrarë nga ana e civilëve, por akuzat janë se Netanyahu ka sulmuar gjithashtu edhe spitale të panevojshme. Shumë operacione mund të bëni nëpërmjet forcave elite që ai ka, madje nga më të mirat forcat speciale. Tani, në këtë pikë ku duket se faktet edhe ngjarjet janë të pamohshme, çfarë mund të themi? Këtë po thoja, ka shumë aktualisht zëra të fortë që e njohin ligjin e luftës, që e njohin të drejtën ndërkombëtare, të drejtat e njeriut, të cilët e kategorizojnë këtë që po ndodh një genocid. Kjo patjetër që do kërkoj kohën e vet për tu konfirmuar, por ne po shikojmë aktualisht një panoramë shumë të dhimbshme, një panoramë me shumë viktima të pafajshme, dhe fatkeqësisht nëse me 7 tetor dhe ndoshta disa javë në vijim Izraeli ishte karshi botës, karshi vendeve, ishte në një pozicion komod sepse duhet të reagonte ndaj një sulmi terrorist i cili gjithashtu vrau dhe dëmtoi njerëz të pafajshëm, Izraeli me kalimin e kohës u kthye në një aktor jo shumë simpatik për shumë vende të botës dhe për një pjesë e të konsiderueshme, qoftë të njerëzve, qoftë të vendeve, qoftë në botën demokratike, ashtu dhe në botën e tjetër, u kthye në një vend i cili nuk respekton të drejtat e njeriut, nuk respekton ligjet e luftës, nuk respekton asnjë të drejtë lidhur me paqen dhe momentalisht politikisht, qoftë do ta përkufizonim, është në një situatë shumë të disfavorshme dhe këtu ne mund ta lidhim me njëherë edhe me njohjet
Po, pa tjetër, do dalim edhe atje. Nga vëndet e, le temi, e blokut të bashkimit Europian, disa vëndet. Zotë Gjana, apo e bën këtë Izraeli, vetëm sepse është, le themi, në thojza e lastuara e shteteve të bashkuara të Amerikës, dhe deri ku do shkoj? Kemi pasur një tjetër sulm, një tjetër operacion të përgjakshëm në Rafah, pavarësisht thirrjeve të herpasëshme për të mos ta bërë diçka të tillë. Deri ku do të shkoj Netanyahu në këndvështrimin tënd? Tani kemi, kemi disa arsye fakt të kësaj që po ndodh. Një nga arsyet është pozicioni dhe qasja që Shtetet e Bashkuara kanë treguar dhe po tregojnë. Do të thënë në shumë momente dhe të le të themi të shumë të dhimbshme dhe ekstreme, Shtetet e Bashkuara e kanë le të themi e kanë refuzuar, ndoshta po gjithmonë kanë patur një rezervë, nuk kanë qenë nuk kanë dalë në një kundërshti të plot për t'i thonë ndalo dhe këtu mjafton, dhe nuk e di nëse pozicioni i Shtetit Bashkuara deri sa të le të kemi një moment shumë kritik, do të thotë atje kemi një palë zgjedhje këtë vit, dhe kjo është një nga arsyet që dhe Shtetet Bashkuara nuk kanë qenë shumë le të themi të rrept karşı Izraelit, për arsye të lobeve të ndryshme, për arsye të dinamikave të ndryshme që dhe Shtetet Bashkuara në vetvete funksionojnë në aspektin politik e me radhë apo në aspektin ushtarak. Kështu që pozicionimi i Shtetet Bashkuara është ndërlidhur shumë dhe me procesin zgjedhor që po kalojnë. E temi të dy palët, të dy ploqet, qoftë demokratët, qoftë republikanët, me këtë temë polozin dhe kanë luajtur fort, në të ka qenë një nga temat e nxehta, është një nga temat e nxehta. Por kjo është një nga arsyet. Kemi disa arsye tjera, domethënë, ndërkohë lidhur me këtë konflikt. Një arsye që është shumë arsye e rëndësishme është dinamika politike brenda Izraelit. Do të thënë, ne nuk duhet të harrojmë që sulmi i Hamasit ndodhi në një moment ku Netanyahu brenda Izraelit po bënte disa lëvizje shumë të forta në aspektin e strukturës së gjyqësorit apo dhe lëvizje tjera, të cilat po kundërshtoheshin fuqishëm nga opozita apo dhe nga aktorë tjerë brenda Izraelit. Kemi dimension historik, do të thënë në dimensionin e dytë nuk po zgjatem më shumë, sepse ka literali shumë detaje, dhe po kemi dimensionin e tretë që është dimensioni historik i këtij konflikti. O, ky konflikt nuk është se doli nga hiçi në një moment, do të thënë ky konflikt ka qenë disi konflikt i fjetur, herëherë ndizej, herëherë fikej, por që ne kemi historikisht prej shumë dekadash ku Izraeli në aspektin qoftë fetar, qoftë kulturor, apo edhe më thellë, ka disa objektiva, jo gjithë Izraeli, po e kam fjallën në aspektin ideologjik të gjës, dhe kjo pa tjetër që e komplikon, dhe kur i bashkon të gjithë to komponentë së bashku, në sjellin përballë një situatë shumë komplekse dhe realisht shumë të vështirë për të parashikuar kur mund të jetë paqja dhe nëse do ketë apo jo paqja, do më thënë, pafshirë plotësisht njërin aktor, e cila në mendimin tim është diçka e pamundur. A e ka provokuar Izraeli një konflikt të tillë, pra një sulm nga ana e Hamasit për ta përdorur atë më tej si alibi? Tani kjo më shumë se sa, domethënë nuk mund vetëm mund të spekuloja në këtë, domethënë mund të bëja spekulim, por nuk mund të thoja diçka që të ishte e vërtet dhe konfirmuar, por analizat thonë që pse jo, do të thonë mund të jetë e mundur dhe ai version, sepse siç dim në politikat globale, në politikat të ndryshme, do të thonë herëherë bën disa lëvizje ekstreme për të qetësuar apo për të tejkaluar ca problematika tjera. Do shpresoja shumë që mos ishte e vërtet diçka e tillë, por fatkeqësisht është diçka që mund të edhe të ketë qenë e iniciuar nga forca të thella, le të themi brenda Izraelit, të cilat kanë komunikime me Hamasin apo dhe me struktura tjera, të cilët nuk janë as në favor të popullit palestinez, as në favor të popullit izraelit, as në favor të paqes në tërsi. Qartë. Lutem flasim pak për njohjet e reja të shtetit palestinez, Spanja, Irlanda, Norvegjia. Tani, për kuptuar diçka më shumë,
këto tre vende me njohjet e tyre janë një mesazh kundrejt Izraelit, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, apo janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që në një farë mënyrë po lëvizin fijet e padukshme dhe po e bëjnë diçka të tillë realitet? Këto janë një mesazh, po janë edhe më shumë se sa një mesazh në fakt. Tre vendet që shpallën njohjen e Palestinës nuk janë vende pa rëndësi, nuk janë vende pa peshë, kur i mendojmë të treja së bashku, sidomos. Nuk e di sa mund të thuhet, le të themi, pozicioni dhe roli i Shtetit të Bashkuara, se siç e thash, ne brenda asaj, le të themi, vendi gjigant, domethënë superfuqisë të Shtetit të Bashkuara, kemi brenda shumë aktorë, domethënë, dhe e patjetër që mund të kemi aktorë të ndryshëm që mund të kenë ndikime edhe në këto njohje, por çfarë është më rëndësishme, kjo jep një mesazh të gjithë aktorëve në botë, domethënë të gjithë qoftë shteteve apo dhe organizatave, që aty ajo që po ndodh është realisht diçka që ka kaluar ekstremet. Është genocid, s'është genocid, domethënë këto diskutime janë diskutime për mendimin tim në këto moment jo të nevojshme, pa ajo që po ndodh është një tragjedi e skajshme, e cila duhet të ndaloj një minutë më parë. Dhe këto njohje pikërisht këti mesazhi i japin shumë kuptim. Kërkesa për urdhër arreste për Netanyahun, por jo vetëm, do të realizohen një ditë për çarsye bëhen, për dhe një mesazh cili është ai? U mendoj që në aspektin e figurës e Netanyahut, sido që të përfundoj ky konflikt, Netanyahu politikisht është i humbur sepse si që thash pak më parë, edhe para se të fillon të konfliktu, ka qenë një figur me shumë dimensione jo pozitive brënda Izraelit dhe pozicionimi shumë shteteve, duke filluar dhe Gjermanin, apo dhe shtetet tjera të cilët kanë shprehur që nëse vjen, le të themi, në territorin tonë, ne do e zbatojmë këtë urdhër, dhe ky është paq me, le të themi, peshë, ndoshta jo të njëjtë, por me një peshë të konsiderueshme, sa që më të njëjtë njohje që ka bërë Spanja, apo Norvegjia, e më radhë. Në më thënë, deklarata e një shteti, si që më qëtë e Gjermania, apo dhe shtetet të tjera, që ne do zbatojmë këtë urdhër, tregon sërish që ajo që pëndodh ka një ngjyrë të qartë, në më thërë nuk është gri aktualisht. Qartë. Zotë Gjana, të falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Falenderoj të ju. Mbrëmje të qetë.